Në datën 13 shkurt 2024, rreth orës 22:30 minuta, shtetasi me inicialet HM, 25 vjeç, banues në fshatin Shëmvlash të Durrësit, ka kallëzuar në polici se ishte larguar nga banesa babai i tij, 50 vjeçar, dhe kishte humbur kontaktet me të. Pas kallëzimit, shërbimet e policisë kanë nisur menjëherë kërkimet dhe 4 ditë më pas bën të mundur gjetjen e automjetit të tij, të parkuar në aksin rrugor Shëmvlash sektori Nia. Grupi i posaçëm hetimor, i ngritur për këtë rast, në drejtimin e prokurorisë vijoi kërkimet pasi dyshohej se 50 vjeçari i zhdukur. Si rezultat i hetimeve të thelluara, u bë mundur zbardhja e zhdukjes së 50 vjeçarit. Nga provat e siguruara dyshohet se ky shtetas nuk i zhdukur, por i zhvrar në banesë. Gjithashtu nga hetime dyshohet se autore e vrasjes së 50 vjeçarit është vajza e tij, shtetasja me inicialet HM, 19 vjeçe, e cila është arrestuar për veprën penale, vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare. Shtetasja HM ka deklaruar se motivi i vrasjes ka qenë nxitja për babait për t'u fejuar, si dhe konfliktet familjare që kanë pasur. Grupi i posaçëm hetimor po vijon hetimet e thelluara për të identifikuar dhe vënë përpara përgjegjësisë ligjore shtetas të tjerë që mund të jenë implikuar në këtë ngjarje. Trupi i 50 vjeçarit është varosur dhe është transportuar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për kryerjen e ekspertizës së mëtejshme. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.